Kryetari i Këshillit të Qarkut Shkodër Edmond Dou i shoqëruar nga kryebashkiaku i Pukës Rrok Dodaj inspektuan punimet e projektit Rehabilitimi dhe zgjerimi i varrezave publike të qytetit të Pukës. Investimi i qarkut në bashkëpunim me bashkinë vjen si kërkesë e komunitetit të zonës, pasi varrezat publike të Pukës kanë një numër të kufizuar parcelash të lira, gjë që ka sjellë vështirësi për shumë familje në momentet më të ndjeshme të jetës. Përmes këtij investimi krijohet një hapësirë e denjë, e sistemuar dhe e sigurt, ku qytetarët të kenë mundësi të kryejnë shërbimet funerare. Është një bashkëpunim shumë i mirë midis Këshillit të Qarkut dhe Bashkisë Pukë në një projekt social, sepse ishte i domosdoshëm ndërhyrja në këtë pjesë të varrezave. Kemi të bëjmë me rrethimin dhe sistemimin dhe rehabilitim të varrezave publike të qytetit të Pukës. Lëvizja në hapësirat e varrezave tashmë do të jetë shumë më thjesht për qytetarët të qytetit të Pukës, ku do të kemi sistemim, rrafshim, do të krijohen trotuare lëvizëse nëpërmjet hapësinave të varrezave. Ky është një lloj respekti edhe karshi komplet banorëve që pushojnë në këto varreza, në shtëpinë e tyre të përhershme tashmë. Gjithashtu është një vlerësim edhe për banorët e qytetit të Pukës, të cilët e kanë më të aksesueshëm edhe më të mundshëm vizitën në këto varreza. Një investim shumë i domosdoshëm, i shumë pritur edhe prej banorëve, një vlerësim që i bëhet këtyre njerëzve tanë që ndodhen këtu, është banesa e përjetshme e tyre. Kujdesi është virtyt dhe ne po e bëjmë më së miri falë një bashkëpunimi të shkëlqyer që kena pas me Këshillin e Qarkut Shkodër, një investim i cili bën të mundur që varrezat e qytetit Pukës të marrin një pamje krejt ndryshe, shërbimi këtu të jetë në cilësinë e duhur, këtu mos të jetë si ma përpara që bagëti e kafshë të egra të jenë në mënyrë të shthurë, duke dëmtu edhe varrezat. Jena në kohën e duhur, në momentin e duhur që ne investimet t'i adresojmë aty ku janë të domosdoshëm për qytetarët e Bashkisë Pukë. Me kryetarin e qarkut ne kena pas edhe bashkëpunime tjera, nuk i kena ba publike akoma. Ka qenë edhe rruga që lidh rrugën nacionale me fshatin Lufpla, një rrugë prej 1.3 km e bame totalisht me asfalt, kështu që bashkëpunimi me Këshillin e Qarkut do të jetë edhe në vijim me investime tjera. Desha të falenderoj kryetarin e qarkut, kryetarin e bashkisë, supervizorin.